Atë dy, e di që kishte telefonata që pak më herët, ndërko, do doja t'ju rikujtoj që do të flasim për Kongresin e Partisë Socialiste, ndryshimet e famshme dhe të frikshme në kabinet, e emrat misterios që janë ministrat e rinj, tre ishë drejtorët e Belinda Ballukut, sigurisht edhe largimin e Tauland Ballës, zoti Tauland Balla, për të qenë serioz dhe etik në etiketime. Ndërkohë iku Lindita Nikolla, në vend të saj shkoi Elisa Spiropali, Taulanti i zuri vendin e zonjës Spiropali. Ndërkohë edhe ca ndryshime tjera, sidomos i preferuar, nuk e di, kam një dilemë shumë të fortë, nëse të jem i tronditur për atë të brendshmin apo atë të mbrojtës, ai që zëvendëson Tauland Ballën, për ata që me të drejtë kanë bërë plazh dje, është Ervin Hoxha, një person gjithashtu i përfolur, nuk e di nga e gjetën, si e gjetën, pse e gjetën, gjithashtu edhe Piro Vëngu, ish zëvendës ministër i jashtëm, drejtori i portit të Durrësit, edhe ky i akuzuar për aferat, për lojë të rëndë, jo për shaka, është tani më ministri i brendshëm, çik i kërkuar nga Greqia për të bërë ushtrinë atje, se na qelloi me dy pasaporta. I kemi dhënë mbrojtjen e një vendi të NATO-s, njërit me dy pasaporta. Një kryevepër. Megjithatë, të shohim çfarë thot telefonata e parë. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. I shkëlqyeshëm je. Faleminderit. Se ke bërë sot dhëndër me gjatë e... Ha, gjoktu, për kongresin e kishit fjallën? I qik po? Ha, pa. Që ishin ato si pun kuklash i kishin vanë. Ashtu. Kuklash. Hajdutët, i hoqin hajdutët se ja tha dumani... Shkarkoj këto, tha se i ken lista për t'i futa tjetha, edhe vinë tjerët. Po vuni ma, hajtu listën e bët dumani, apo ja thonë dumanit listën? Ore, jo, dumanit t'i ven litajnë fyta, to tjerët, tjerë, ka tjerë që ja ven litajnë fytë dumanit. Kjo është pytja. Dumani, tashi, ja ven në pozicion të vështirë Edi Ramën, hajduti, kriminelin, e ven në pozicion aqë të vështirë, sa po i që, po i çfarë gjithë hajdutët të kishe rreth e qarkë. E hoqë dhe Ballën, bala. A maj posër se a i s'ka. Bala. Ne kuptoj. Au, po vrasjet e ato vjedhjet, ato drogat që bana i Balla. Unë du vetëm re pasurit i marrën. Pilen si zora gjithë rrugave të letërin, edhe pasurit që sekustrojnë qitë gjithë. Kushdo ka të pizba? Kushdo? Kështu rrugullojnë hetë hapet, vitë pasurit, më kanë nga 10 pasurit, 20 pasurit, 30 pasurit, nuk merren me men. E kuptonu për jo? Sigurisht. Pa jo sora zezaj e Spiropali. Qa ka? Ka dhe ajo kusuret, që janë deri dhe asa ka to vjedhje që që janë me, që a ishe drejtoresht, që a ishe... I qipte do ganat më thasë, që seriosë. Po, ajore? Qa zogana që qa vje dhe bahash atjere, po t'i nuk i di tjere, qënë. E kupe? Njërë mu, se pranaj kësut t'ke qenë motra? Dakord, falim dhejt. Do shkërmojqet, do visht atoj, ka shte kojqet do bahen gjithë. E kupe? Njërë? Dakord, zonë, të përshëndes. Punë t'marë. Ditë mirë edhe për ty. Ndërkohë përshëndetje, dje pam Kongresin e Vazhdimësisë së Partisë Komuniste 83 vjeçare. Enveri Junior nuk i ka lënë mangut atit parit, i pari frikonte shpatulla të riut me shamit kuqe pas qafe, qëllonte të ishte ai me shamit kuqe edhe në këtë kongres. Me emri Fatmir Gjafa. Ky Enveri Junior për këtë dhelte sedrën e Elenës për fjalimin që e kështë shkruar vetë. Një dalimi vogël në mes të kongreseve ishte se delegatet e Enverit të ngrirë për plasin Duart, këta të Ramës, Duart Trokisnin, me Gjoja dhe Qeshnin. Ra në sysë dhe mos ngërdheshe e Majkos, ku lideri për typ të emrin e ti. Kampioni për ngërdheshe ishte Velia, i pas e emrin e ti u përdor me ambiguitet dhe Velia nuk për mërë të vesh se përse për përdor e emrin e ti me shpres se delegatët nuk për kuptonin ku e kishte fjallën. Dakor, të ndërkoj një mesaj tjetër në thotë përshëndetje, mos kërkoni që emrat e rilindjes të jenë të pastër se nuk kanë ku t'i marrin. Gjithë këta i bashkon, hajdu të ria, thotë një mesaj i ashpër. O Flavio, a do bëjtë tërmet vërtet tigri apo jo? Se ti qera ta e ke parë besoj intervjistën dhe në fund parë nesh. Letë themi që nuk dojtë e mërzicme. Vashdo me telefonat tjetër, alo mirë mëgjes. Alo mirë mëgjes. Që ndodhe i regjia? E përshëndesim dhe njërë, alo mirë mëgjes telefonata? Mirë mëgjesi. Përshëndesim zëtëruj? Kullami? Urdhëro? Kullam?
Te kongresi pra? Te kongresi, po. Se nga të nga të tjetër, proverbën tjetër. Me ka më. Tani. Po, kështë një makjaz që bënë për para se të bënë për fushat, para të zgjedhjeve. Që bëri me atë pëndë kuqen e ministrisë, e asaj shëndësisë, sa e deputet e hoqe. Që bëri me atë adhe që është në burgë të dursit, e lëftër kokën. Që bëri me atë pensionistë në ajo që kur ishe punë të remetit hapi gojnë e zgjidi e thesin dhe kjo ku fut aty ka zënë reshin e fundi dhe i japi dhe krevat për tjetë gjumë. Këto janë makjajë që i bëne, këtu është artise, këto i kjame, i kja makjajët. Dhe pasaj i shtrytë që kësi punë e limonit dhe pasaj i e. Këto e makjajët. Këta dhënë, kjo është rilindja, është organizat kriminale. Njëzit duhet të kuptojnë mirë. Është organizat kriminale. Me në kryje, mafiozin Rama. E ashtë për kjo zëtri? Kjo organizat kriminale, për që ashtë për, i këtë gjithë, në tipo, të gjithë përdoj, e janë kandidat për në burgë, të gjithë janë kandidat, të gjithë ka futur në thesi brënda dorë në mutë. Të gjithë, të gjithë, dhe në grupë. E qa? Që gjithë kjo është, po dhe të hajë, që se ka vasi me pryllë, të një dhe të e kishë papën të vendosin kompjetën të rënda dhe shpëtojnë si në andinë. Ndeshme du ishte dhe, dakor të zotërit, përshëndes, ndërko o Flavio, që ka përpasë së këtë mesajë, nuk e kuptova Alban, mi gjithë të përshëndes, më gjithë Flavio, ore, pse nuk e përmëndë në kongres si arritje të qeverisë socialiste korruptimin e shefit FBI-së Charles McGonigal, duke e ditur se socialistët shkojnë nga fitoria në fitorie, kujtja kanë vënë syrin tani, këtë korruptojnë nga administrata amerikane, pse sa zani për qa e faljeti? Për qef? Për seder? Për shpirt? S'kishte plot nga këta tanët që të bëj palat aty? Ose resorte? Na fikën si na oqën balën në umërzit edhe basha, u hoqin kriminell një vrasës, duke mbrojt kriminellet se ka bërë vetë gjithat zezat. E dilke tani e parë në media duke falendëruar policin gjoja është ndershëm. Vetë turpi ishë Shqipëris, Tauland balë. Dakord, mirë mëgjes, si kongresi i gjagjit ishte. Mirë mëgjes, Flavio, kjo lëvizje e Edi Ramës, kuptonë që po mundohet manipuloj, të mbuloj atë që së mbulohet, i hapë rrugë spaku të arrestoj velien dhe në vënd të erionit qonë atë kullën që i bërë shumë reklamë, nuk më kujtojë të emri i zonjës. Mësë nga qonë e lenën, mërë, mësë nga e bënë në kërë bashkjake. Ndërko, vazhdojmë i telefonat, alo, mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes, Flavio. Përshëndetje. Përshëndetje. Më thoni. Kongresi ishte shumë qesharak. Pse? Po një fjalim, këtë unë kaotik. Nuk ishte në formën më të mirë nga fjalimet që ka pasur. Po jo ishte shumë, u të dimë, kjo të regonë ndoshta, sepse po më lidhet laku. Edhe për këtë ndryshime. Edhe uroj që të ketë ndryshime drastike, një përmbysje totale. Uroj unë në zjedhjet e ardhshme në një qeveri teknike, ku të dimë se si mund të ndodhi kjo. E kupta. Mund tjetë edhe presjoni më nga të huajt. Ndo, është edhe ta. Po presjoni ishte të Ilir Beqa. E këshim në shumë bezdi. Po tani, Iliri iku tani, duhet shmëroj dhe i minutën e fundit. Tani, iku Iliri. E vërtet. Kaloj ke varezët, nuk kam më Iliri. E qartë. E kështë, mirë Flavio, falinderit për shëndes. Ndërkohë, shohim mesajët tjera pa humbur kohë, mishë të dashëm i mëgjes Flavio. Pyetje, thot. Të shohim pyetjen. Kongresi i PS-s është pyetja. Përgjigja, kongresi i PK-s. E qarë, e qarë. Barcalete shkurë të shkjo, po simpatike. Ndërkohë, kongresi ishte me një klonë cirku dhe palacët dhe ortërkisni, më mëgjesë Rama me atë gjuhë vulgare, s'ka më turpë, që rrugaci, mjekë popull të ngrimit gjithë dhe ta shporri.
Mirëmëngjes Flavio, Kongresi i PS-s, Kongres paçavurësh, tamam siç është Rama, hoqi Lenën dhe vuri Prenën. Gjetja e këtij kongresi ishte zëvendësuese Spiro Palit, tani kërkon gjak të ri Rama, të ketë pas vetes mirë popullit çka për të hequr nëse merrte mandatin e katërt dhe pak demokratë që kanë mbet të ikin nga Shqipëria me vrap. Ndërkohë, vërë pak atë pjesën e Elenës për ata që se kanë dëgjuar kongresin e gjysheve, o nuk e keni dëgjuar Elenën, Elena e shkreta që u bë famshme. Po nëse e dinte ç'po bënte, qelloi të ishte studente ekselente, po ashtu si qelloi, kemi regjia, më thoni që e kemi. Kur thotë që gjyshja e saj, se gjyshja leftilonte, ishte një moment brillant. Kështu, ndërkohë, mirëmëngjes Flavio, për mendimin tim, shumë i gjatë ky mesazhi. Për mendimin tim, dihet çdo gjë mund t'i thuash, por kongresi jo, unë do t'i quaj me plot gojë sekte Alibabës me 400 hajdut, ose edhe më shumë se sekti narkoshtetit janë bërë gjithë hajdut vrasës, po si ka mundësi që në gjithë të narkoshtet nuk ka gjë për sëmbari. Po e presim me padurim intervjisën Arben Ahmetaj Conte, mire ka lideri Selim Berisha, qeveri teknike o Soto Kurto, uroj dite i aftë mbarë dhe shumë faleminderit që na lexon mesazhet. Përpiqem, përpiqem. Ndërkohë uroj jetë gjatë, shëndet dhe vetëm mirë nanës nga Elbasani, edhe i sniper. Ndërkohë o ju të Syrit. Domani kur flas Arbeni do ta dëgjoj, do flej gjum, nuk merrem me agendën e askujt. Vazhdojmë telefonata, alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjes. Më thoni zonj. Po zonj, më thoni. Dua të bëj një denoncim. Po patjetër. Në këtu në fshatin Mollaj. Kur para 24 orëshit. Ku në Mollaj të... Në... Afër Poçenit. Oke, në Mallakastër. Në Tashtia Mallakastër. Oke. Edhe aty e shberë një frigorifer. Në kratë sipëm, dhe me thënë në kurikën, për të 24 orëshi, okay. Në kratë djathë e frigoriferin. Në kratë sipëm, e zavazhua... E zhavori. Po? E ka pirolutaj. Vllaj pirolutaj. Në kratë poshtëm, kje shbe frigoriferi, e ka ajo kërfica. Krifca. Që ka qena ministre e buksis? Krifca. Ajo prap e shmu se vllaj pirolutës. E qartë. Edhe për që ka për frigoriferin ati, ajo, Mallakastra që ka do pusin frigoriferi? Për vise ka ullinjë. Qa ka atje? Për qa është be frigoriferi? Se di, keni në një ide? Po, për të vjedhur. E kuptoj. Për qa është be? Mallakastra qa do fusi? Ullinj? E keni par? Jo, sigurisht që jo, po, me gjithë do dërgojmë dikë të shofë. Po, keni një gjiro, edhe shikojeni. Dakor. Falim dhe i dzojmë për denoncimin, ndërko... Mirëmëngjes Flavio, dje Babloku u zhvilloi kongresin e PS-s, kongresin e hajdutëve të nivelit lart, si gjupa brekushe shfryu me zhargon rrugaçëror, vrerjen e tij ndaj disa bashkëpunëtorëve. Në lidhje me ndryshimet në qeveri, shkon për shtatë shprehje famshme me Lenën dhe Prenën. Mos i mbetet hatri asnjërs. Gjyshja e Lenës e pas ka pasur mikesh gjyshen e Edvinit, kalofsh bukur Flavio, na thot Abazi, edhe ti Abaz kalofsh sa më mirë. Mirëmëngjes Flavio, Ramës si bën më efekt droga dhe është kthyer në një qend të turbuar. Synimi i tij është të vënë në krye mamicën e ka kthyer qeverinë në fush shau, po i vjen fundi dhe është turbuar. Përshëndetje Flavio, ndan pazaret si ta coptojnë Shqipërinë dhe si t'ia ngulin shqiptarëve? Pse më nuk ja çoi njëri një snajper nanës në Elbasan të binim rat? Nuk është kush është kollaj snajperi sa duket, jo. Mirëmëngjes o yll. para punës na rroi partia e dyta, të kam shkruar se po rriten filizat si Elena dhe pionerët e Enverit. Po rriten ora? Mirëmëngjes Flavio, dinë fakt më duk si kongresi që bën sekti një sekt. Me gjithë të i bëthire popullit, mos e dënoni vetën dhe 4 vite tjera me mafje dhe hajdut liqe. Dakort, mirëmëngjes, po si mor djale, pa gjithë bota që Luiza Gega kishte flamur pa Shqiponj dhe mediat e Shqipëris nuk e pan, po turp gjithve që jeni lyrë me lek këtyre, po si nuk ju vjen zor që lini këto mbetje që t'ju drejtojnë, po e keni mëndën të partia e këtyre. Bilet atyre që ju pinë gjakun gjithë jetën, turp t'keni, mos thoni që jeni Shqiptarë. E mos e qëlloj qik flamur kines, tani, qa problemi ka? Ne pavejmë një grek, ministrë mbrojtje. Jemi hapur. Nuk është asë Balkani hapur, bote hapur, globaliste, gjera, këshu.
Përshëndetje Flavio, sa shumë qefi ka kryeministri femrat me talent, i përkrah dhe i nxit për karrierë. Jemi i vetmi vend me shumë femra në poste drejtuese, edhe amerikanët i kemi kaluar. E vërtet, është e vërtet, është e vërtet. Vazhdojmë telefonat, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Më thoni zotrim. Ti je në kongres? Po. Ti je u tuk si kushtë në gjellë koza nostra, pakën në të për shtypje kryonde. Po të tuk si një demonstrim force ishte. Dhe këto nuk eqin do nga kjo kultura e plenjumeve dhe kongreseve, si du të nga pas dhe pavarësit e së të nërhoxha në shokë, mm-hmm. Një gjithë që kongresin, bënin planet të zilqare, nga një planet tjetërin, dhe nuk e di, në cikikën e tyne është instalu që dhe jenë përjeqën për shtetë, përse kanë të gu projekte në 2030, të fillu që nga rame për i të rjallë vilbjej. Por për pos gjitha dhe fatke qëti, është ku një gjohë fjellimin në asaj ishte prezeri, një gjohë ishte me ekselente, mm-hmm. Të klasin, një gjohë, kjo është fatiti, të projektosh në kjo loj prezi, atë loj kërture, atë loj mënyrët me nëmet, atë loj e stare që është frikshme dhe për të ardhen, Flavio. Êshtë qikë po... Po pëse mund bëjmë një loj shtetit, qa probleme ka? Po jam atë që... Këta janë justifikum se këta janë klysh masës për mi dhe gjujnë, po e jelë i brejtë pasaj, ka bo vështyve dhe i gjojnë më flanë, vedëm ka lamojt e këtyne unë ekselentë të bujtë. Po, atë dite, po. Ate dite, ka lindita një kohës dhe gjithë kohës të ekselentë. Po pëse për shumë, është një grua që të gjithë fëmijët i ka drejtoraj, diti? Po më po. Jamë po, tash koza nostra, ta ti është një gjyshe nga këto me që jemi më vetë gjyshesh. Që i ka të gjithë fëmijët të rritur, burra, gra, të gjithë drejtora valla. Dhe njëri, ju bë ministër. Jeni çili pa të shkruajti libër, pa të shkruajti jam mëllën gojën se kërcënon këtë universiteti dhe pasi fol për psikologjinë këtyne dhe këto thonë janë një fratelandë vllazëri. Po punojnë si vllazëri Partia Socialiste. E kanë bërë kam gjithë llojet e fondeve, buxheteve, po veti vjedhin, po njerëzit e veti vjedhin, punojnë vetë shtet, kanë kapë biznesin privat. Po. Çdo ditë as fiksohet. Po pse edhe unë do bëja super biznes si PSD-ja, po ti isha drejtore ti shisja ndërmarrjes time me biznesin tim privat. Po ja, ato fonde të alokimin e fondeve bëjnë po vetë, çojnë kë kanalet që kanë bërë gati, po vetë në të tjerë do duhet vdesim, do të kikim. Kjo është alternativa që këtona le. Po pse? Po konsolidohen... Se si është definicioni i regjimit nëse nuk është kështu? Po definicioni këtu jemi në despotizëm diktatorial e përjetës. Nuk është akut despot, nuk është despot. Ky bon vetë që aton, nuk ka shtetin e ka kap, drejtësin e ka kap. Bo. Po ka e nga një si shbode dhe Verhoxha i fulten e koqit zodin e gjikishe për ushtare dhe të një ahull të tormës, joja doli armiku këtë herë, joj një beqa jo. Me idiotit në Shqipëri nuk e ham menja që këto gjitha bëhen pa benedicionin e Ramës. Do t'jesh naiv, ta... No, jo naiv, idiot, se naiv është qikri qilte, po idiot. Që që ta, dje, ju mlovë koza nostra dhe nosën si do të ndajnë totën, bëhet dhe një loj demonstrimi forte për këto tjera që jeni gjonë, që ne jemi të fuqishën, t'i vedhe makinat të të shqipëshet dje ke palati kongreset, mund të mblidhe, mund t'ishtë miliona euro. E vërtet është. Mirë ne, por nuk do të më dërzu Flavio dhe lufta e tillë është sepse Partia Demokratike kur nuk vinë me revolucionet dhunshme, të djatët gjithmonë vinë me anë votës, me anë institucionet votës. Zdo të më dërzu, Flavio. Kjo është zdo të më dërzu. Nuk do të më dërzu. Dakor. Falim dhe të përshëndes. Ndërko, një mesaj në thotë Spiropale mori shpërblimin për bandën e bajrave që imbron dhe ato vazhdojnë duke vënë gjobën në Shkodër, nuk e dikte, mës në futke kronika zezë, mës të angatro me krimin organizuar. Ndërko, një mesaj tjetër thotë, një pyti kam unë për ata që një vit në bën patriotin për rastin Beleri. Ja qëfar bën në Astradini Uni e Ministrinë e Mbrojtjes, më falë, një sekundë, se... A bëri gjithat fushataj atje, gjithat propagandë nacionaliste. Shkoj vurë Vangjil Tavën që sësha si bregut, dhe sësha Tavo sësha si shqiptar fare, një është tjeshtë i pastër grek i deklaruar, s'ka asë gjërë zgjedhje e ti. Qa ndodhi me patriotizm? Pale Piro Dhëngu. Ore Piro atyre shkoj e bëri ushtrinë në Greqi kur ishte zëvëndës minister, apo e falen ata? E lam duket. Se mos na arrestojnë minister, ta qenë me zorë rushtar. Të pashme.
Etë mashme. Pse nuk dollon dje patriotët në përstudit të frisin për ministrin me pasaport greke? Dollon, u aktivizuan dhe than që ky qëllon tjetë me pasaport greke, po shumë patriot. Qëllon rastësisht të vla, po është ky për flamurin ku që e zi për Skënderbeun, ky jep gjakun. Besoj të e shofim. Dërkohë mëngjes Flavio do të tërkitin qeshin me fjalimin idiot që mbajti Rama ishte tërbu fare dhe ata e dëgjonin. Ameta jeton në një shtet të sigurt dhe të fortë që nuk lejon diplomatët të ngrenë spake spuk, por kanë task force-n që menaxhon lekë të popullit. Kanë rrogat mbi 5000 franga, çmimet që rati ka task force-n kontroll. Opozita do të dalin rrugë, çfarë rregullash do më kur qeveria nuk mbron taksat dhe parat. Jeta është e shkurtër, pse të vuajmë kur paguajmë. Absolutisht e drejtë dhe e vërtet. Mëngjes Flavio të syrit TV kur sheh sy të bukur. Të marrin qafë, kjo na ka ndodhur edhe ne që shohim 24 orë 24, sepse pasqyron çdo ditë realitetin e bashkëtesës shqiptarëve me Shqipërinë e mirë. S'është pa sakt. Ndërkohë, vazhdojmë me mesazhet të tjera dhe një telefonat në linjë. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Ju urem permisioni. Faleminderit. Me lidhje me temën. Dëshë të rikujtë edhe njëherë, popi shqiptar. Ata që në zënë shtipin, që në shtipin e ditës të gazeta sot, para disa muesh, kështë shkrujt një një artikull, edhe kështë vonë këj artikullin. Shqiptarët brëharasin, jemi shqiptar, jemi shqiptar, por harrën që janë popull gëmar. Dhe të kuptoj popullu shqiptar, se kush o veç, e qarë kongresi ishte. Kjo është e pa fashme për popullu shqiptar. E qartë. Dakor, zotë rritë, falemderit për mesajin tuaj. Ndërko, një mesaj në thotë, duke marë shkas nga denoncimi që bëri zonja për Piro Lutajn dhe ish ministrin Krifca, në dërmi janë përnarë një resort super luksoz, kanë betonizuar dhe detin, e ka shkuar dhe emre, po në duhet ta verifikoj që ta për cilë, po në fakt vëndi shtrejnë dhe shëjë. Shumë vëndi shtrejnë. Mirëmëngjes, Flavio, respekto, por nuk e di se çfarë është tema për sot, por duhet të them se popull, imagjino, një koment pa e ditur temën. Se populli shqiptar duhet ngrihet për zhdukur këtë qeveri kriminale antishqiptare, më sa keni treguar televizioni juaj është mjaftueshme dhe vërtet se çfarë po ndodh në Shqipëri që drejtohet nga një kriminal. Ndërkohë nëpërmjet televizionit tuaj do t'i bëj thirrje çdo shqiptar që koha nuk pret kombi po tretet, por zhduket çdo sekond që Rama është në krye. Dakord. Mirëmëngjes, ky është kongresi i asgjës, prandaj mos i jepni as rëndësi merrun me gjëra të rëndësishme. Po kabineti qeveritar nga kongresi doli. Po pjesa ime e preferuar është do bëjmë këtë deputeti që duam, do i pyesim të gjithë, do marrim mend nga të gjithë, aktivizonin, na tregonin çfarë duhet tamam dhe pastaj spyti njëri dhe ndroi gjithë qeverinë. Është një perle ironisë dhe paradoksit. Ndërkohë Flavio të thotë çdo doj të syri tigri që del nga vrima se kapo i narkorilindis e ka mbushur mendin mondial dhe do rrim pushtet jo vetëm deri në 2013-ën, por edhe 100 vjet kur stafetën ta marr Elena Menekrat pa vdekshmin Pandimajko. Për kongresin e ndryshimit të qeverisë vlen shpreha hiq hajdut të vër hajdut, sërish ky popull do fitoj një e imagjinon. Genti mesazhi ky do të jetë gent, se mos është genti jon, jo nuk është genti jon. Mirëmëngjes, një pyetje si veprohet në një rast kur kryetari i bashkisë kërkon rrushfet të bllokon investimet e huaja me të gjithë dokumenta? A, e bukur shumë. Na trego më shumë dhe ta ndjekim me gazetarët tanë. Shumë e bukur kjo. Kërkon rrushfet dhe blokon investimet e huaja me gjithë dokumentacion. Me dokumenta! Me gjithë dhe në shkuaj sërish zotrio, se do të telefonojmë ne pastaj, kolegët tanë. Mi më gjithë Flavio, të lutëm ledzoje. Qof një saj gjatër se kemi telefonata në linjë. Kongresi Ramës nuk ndryshon të nga kongreset e tjera, njëta muzik, njëta tinguj, njëti refren, që është jashtë në ne si PD, do rrim të gjemë njëtën muzik edhe për 4 vite tjera, sepse në CPD do vazhdojmë historinë përsëritjes së vetvetes me njëtë kandidat për deputet, me të njëtët figura që dalin në media, nuk do ndryshojmë shumë nga PS dhe për këtë arsye njerëzit do e kenë më të letë pranojnë Helenën edhe Helenat edhe pse vinë si riciklimi Edi Ramës, prandaj unë mendoj që nëse PD ka seriozisht marrën e pushtetit, duhet të rikthehet në retrospektivën 2005-ën, kur nxorrën teren mbi 80 kandidatë rinj, njerëz të papëlyer atëherë dhe nga ata 39 morën mandat për herë të parë. Njëta gjë do duhet bëhet edhe tani, nëse nuk e bëjnë, të jesh i sigurt që disa do marrin mandatin edhe këtë herë, por më pas nuk do ketë më Parti Demokratike se të rinj të trejet, nuk do kenë besim se diçka sikur edhe e vogël do ndryshojë të përshëndes. Edhe unë përshëndes, vazhdojmë me telefonat apo një sekond. E kemi telefonatën apo të çojmë pak gjyshin e Elenës? Ta shohim telefonatën njërë, pas ta Elenën.
Elena Pret. Alo, më mëgjes. Mëgjes. Mëgjes, Lekja. A ma shkoj mëllën e partijës punë, këmë pala atje, në vehojshën tje. Sa, ashtu dukeshë, në? Se unë se kam arrit. Jo, jo duke, për ishte të mëllën partija punë. E kuptojë. Po çka kishte se e kruqe kokën më, kishte kishte problem të madh se kruqe kokën. E mos sa ishte qef, sa ishte qef? Po një tjetër që i pova nuk e kalla me kamer, që çajke si u kalama. Çka kishte ai si çajke? Në tribunë aty që çajke si kalama. A më ishte ai deputeti i PS-s, apo ju përmend emrin për mirë? Nuk e di se kush ishte, ishte po merr kesë çajke shumë. Po preket njeriu. Po klajë ky me duket që 99% ky është dërzue. Se? Me dijen që i pava unë është dërzue. Se, mërë? E ka dërzue komplet, për shtetën ai nuk vanon e ka dërzue. E kuptoj. E ndroj qeverin të shka ka mërë që mërë në për Afganistan, në për Evropë, se shka ku mërë të ashtë i mërë për të futë në qeverin. E ndroj qeverin 10 herë ka ndrujë për 2 vjetë. Që të ndrujë mërë këtë ashtë i? I mërë nga kërësia i futë të ashtë. Me kësin është pak si ashtu, i të acaru me i morja petë, i futi në qeveriz. Qa të thejme të shetine? Kjo ka marruhe. Kjo është një kriminell që nuk e ka pa Shqipëria që 25 vite. Nuk e di. Dhe kërë të të rëfëllim dhe jetë për qëndrimi tuaj? Ja disa mos, ja disa tip maskaraj. S'kemë çaj themi më. Dakor, të përshëndesim zotrin. Kongresi i Ramës është si dikur duar trokitje brojëritje partia Enver, jemi gati kurdo herë të vjedhim më bukur e më me stil, si thot Budallaj Dobishëm, Spiropari ishte që është jam bitor, drejtorët, ministra anonimat, por bukuroshat ballukut, Edmalli. A Malli, thashë nostalgjia. Nuk tha pse nuk po rrit rrogat, pensionet pasi i kanë ardhur 10 milion turist, po ku ishte në Kongres Sajmia, Koka, Beqaj, Bllako? Parlamentin Mamica ta bëte 313 apo 41 bis ku është Duman Tritoli? Nuk e dim. Përshëndetje Flavio, ky Kongres i PS-s ishte turp i historisë, por them se do vi orat japin llogari duke filluar nga Spiropali, Balla Gjiknuri, Rama Çuçi dhe gjithë kopeja e hienave të uritura që nuk frenën me gjakun e këtij populli. Turoj shëndet. Edhe unë turoj shëndet. Flavio, dëgjuam në paçavur në PKSH, PPSH, PS dhe së fundmi LGBT ato patronazhistin që sipas Ramës kjo do jetë kryetare e PS-s. S'kemi çfarë themi, është partia që nxjerr pa pushim na fije dhe Spiropalera. As telefon, as gjitha që dhe të gjojmë qikë Elenën. Ekselente. Për atë që o e bën partia socialiste, o ta harrojmë se bën dosë ndo një parti tjetër, e vjetër apo e re. Sepse ka vetëm një parti që është edhe e vjetër si gjyshja ime, edhe e re si unë. I dashur zoti kryeministër, dhe më lejoni të drejtohem kështu, e jo si një kryetar partije, sepse unë ende nuk jam antare partijës tuaj. Së shantare? Te pjesa më e bukur e hoqet, nuk jam as antare PS-s. Me gjithatë, shpreha tjetër më e bukur ishte edhe plak edhe flak, e dëgjove? Edhe plakë edhe flakë shumë simpatike. Ndërkohë, përshëndetje Flavio, mbledhje e djeshme e partisë ishte mbledhje e kujtimit dhe nostalgjikëve të gjysheve, sepse të gjithë ata që ishin atë sallë ishin mostrat e gjysheve të tyre. Dakor, buongiorno, o Flavio, dje nga i parë kongres, më shkujtuar çdo kongres që kam dëgjuar parë të PPSH-s, veç kishin ndryruar aktorët, në veri më disa edhe si kishin ndryruar fare. Në veri më të madhe s'kishte, më vjen turp që jam shqiptar, një popull që voton një tip si Edvini është i destinuar të shruhet, një sallë mbushur plot me ajdut që bënin paradën e markave të veshjeve firmato. Ca ishin vesh bukur me të drejtën. Edhe shqiptarët janë populli më i keq ushqyer në Europë, populli më i pakënaqur me jetën. Flavia ju ka ngel në pikë fytyrat i popullit që jeton dhe voton gjak pirsa ditën mbar Juven. Çemo? Mbasi u pëlqen talli me bet 5000, këtë se kuptova, megjithatë. Ata që e kuptohen, e kuptohen. Kam një pyetje serioze. Ku është lindur dhe rritur kjo Elena? Më këtheni një përgjigje, ju lutem. Ta lëm rahat, vajzën. Ta lëm rahat, se u bëma e famshëm se ajo hoktuaja. Përshëndetje Spaku, dje e kishte shumë letë të arrestonte mafiozët se i kishte të gjithë bashkë. E ka bërë në fakt, dikur e ka bërë dhe në Shqipëri, e ka bërë njërë në Amerikë dhe e ka bërë njërë kulute kombëtare në Shqipëri që i mblodhën me fugona gjithë. Aty afër pallatit të kongreseve. Vazhdojmë me një telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje.
për sa i përket kongresit, ne kemi goxha mbush se jeni mësu me pohe kongresit e partijës punës, po që i mëngot e këtë kongres, i mëngot shindet e marmisë. Po është që i ra anë e shanës disë armizje, po armiku i vërtet është kapaja në krymë këmisri. Problemi kërësor është se këtë popo ka nevoj për dërmanë. Nga një anë vjetë Domoni, a e Damjani, legjitimon Domoni dhe popli aman-aman. E qartë. Problemi është të dënohen hajdutet e zirëve. Të dënohet komplet shkolla hierarkike. Sponsorizusi, blesi e shici gjithë. Ka prova sa du që vinë. Që ose për dëja nuk dënohen paktën disa dupe, sidomos në Shkodër, dhe është të pravi ka të hunë në 100% dhe s'ka kujtja kërkon të fojnë. Mos përnën një zile, pa u dënu shumë grupe e kriminale. Përnën një se s'përbali, hajdutja zile Shkodrës, po po të kërtojë parlamentit, dhe dhe më hanë aty e të vetëve Shkopi më ngrasoj. Dakor. Përndet, zëtëri për telefonatën tuaj, përshëndesim, ndërko, mi mëgjes, bushi që i dash, se kuptova. Rusën adopsohesh nga kongresit, duam kështu si e lexoj mesazhet sepse na e ka lëruar Felori i krye Felixit me një gjë më kështu, e kuptoj. Mesazhi është i palexueshëm, megjithatë interesant mesazhi. O Flavë, thotëm mos ma publikon numrin. Nuk e publikojmë asnjë lloj numri. Se për kongresin dhe atoja që të gjitha ta që ishin brënda në cal, shumica janë kriminella me vedi dhe një pakitë se vogull besoja nga ignoranca dhe të gjitha në cal duhet i bëje ca gjëra se sale. E kuptoj. Dakor, të përshëndesim, mirëmëngjes Flavio. Nuk dua të heq asnjë presje e fjalëve të gazmend Bardhit. Rama është ai se 6 viteve më parë, hajdutin e quan suksesshëm, kriminelin deputet. Rama është se ato gratë këqije që shpinë e kapis dhe fshin jashtë portës, bën reklam. Domethënë vetëm këtë ditë bëj. Le të han bashkë qytetarët, mjafton që të korruptoj të huaj dhe karvana ecën përpara. Mirë ne shqiptarët kush na drejton. Fatkesi të drejtohesh nga një hajdut i korruptuar kriminal që ecën si me i pas bër pis pantallonat se Shqipërinë ka bër vajme det. Jaftë mbarsyrje edhe për juve zotrim. Ndërkohë, në qartë. Mirëmëngjes Flavio, po kongresi ishte dje, po shqyqyr se filloi me Ilshu Shokut Rama, po mirë se Elisa është pra të vend si kryetare e parlamentit, se lindita ishte lodhë ky që kongresi i turpit, po sonte të Çimpeka, po shef Rama se ku është për shumë gjëra. Dakor. Mirëmëngjes Flavio, se ishte mundur që popullsia është të paksuar, ndërsa administrata është dyfishuar dhe shërbimi ndaj qytetarëve është minimizuar. Nuk e di, është janë nga këto misteret e fesë, nuk ka një shpjegim. Flavio, pse më duket se këto Elenat nuk e kanë historinë e mirë se shkon keq. Historia mos me një vajzë me bindjet e saj. Flavio, mirëmëngjes, demonstrim forcë sipas paraforcës fryma shoku të Ruçi, vetëm kuraja Flavio do e ikin se nuk është punë. Dakord. Mirëmëngjes Flavio, Rama është i dërmuar në krim, por shpresoj Arben Ahmetaj të flasë sakt këtë radhë, jo me filma. Dikur fillon dhe i numëron ca lek Ahmetaj, po sonte. Ai Flavio, me që e ke pa intervistën, jam kurioz, ka pyetur që Çimi Benin nëse Spaku ka komunikuar me atë, kjo tregon seriozitetin e Spakut, gjithmirat e pushimit të mbara. Titi nuk e di si do jesh me orarin se shkruan nga Zelanda e Re, po ka folur gjëre gjatë për Spakun, kaq ditë them. Mirëmëngjes Flavio, ky krye hajdutë Dembel tani i pa hajdutët dhe Dembelet e vet, aty Taos i ngriua e buzqeshja e shpifur. O, Florit, lutëm atë siglin e Arben Ahmetajt që të shohim sonte, faleminderit. Pastaj me njerë se po vjen ora e asaj. Flavio Rama, kurante të shpesher kokën pasi i mbytur nga morra dhe varfëria që i ka kapluar duke lëmotitur parat vetëve, mendon të po si ka mundësi që gjithë ushtarët e mi deputet, ministra, doktor, u menderosën duke vjedhur, ndërsa unë mbeta me 300.000 lekë të shkreta dhe një shtëpi në fshat. Hë mor qenër, ju lënë qa Spakun, gent patronazhisti. Patronazhisti dashur, të përshëndesim edhe ne. Po, gjeto, ty të kanë caktuar për emisionin, apo e ndjek vetë për qef? Që ta kuptojmë, pa këtëm. Flavio lodhëm duke thëmë të zgjohet opozita, po nuk po zgjohet kara në gjuhën verorë, jo dimërorë. Qao. Ju dua syri, jeni shpreso. Duhet përnuar ka artë koha e verit pa e verin. Vërni vathën vesh, nesër është vonë shumë vonë. Kongresi i bandave të Shqipërisë të korruptuarve, më të mëdhenjë në historinë e Shqipërisë, i konkubinave, i tradhtarëve të kombit, i narkotrafikantëve dhe llumit më të kontaminuar nga gjithë llumat që ekzistojnë në rrugë. Pak i ashpër ky mesazh, me thënë drejtën. Vazhdimi telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Flavio. Përshëndetje, zotri.
Po do di ajo çupa që është më pas apo merrem me atë, më pas ti ka të rrosh të kam zakon më. Po. Ata Kastilia e nxorrën që të merresh me atë. Po sa vjeç është atë? Po maksimumi 20-22. A do të thënë ka kaluar 18. Po. Se ta do të dënuar për to për vajzat e vogla që i ndjenin nëpër skena që i shpërndojnë për shumë të madh. Ja, mas ishte pedofilia. Apo ajo nuk ka qenë një ditë në punë, bla, po kupton ajo të mirë apo të keqe. Po ja, kishte gjyshen që i tregonte. A gjyshen? Po mirë, ai gjyshen për mend gjithmonë. A ke dëgjuar ti gjyshe ai më shumë gjyshe ai më shumë? Si s'na lanë i lekë gjyshe ajo, po mirë. E, po gjyshe ti ka qenë top, pas truse tek mbreti tek ndat më shumë nga ti. E po mëson aty, s'do thotë gjë. Po jo, ta e bash turbe me gjëra. Ti po, ej, ndjeni kalamajt e kopshit. Dhe që në tjetë njëri me ata në video, me një këmit vogën e cimë për para dhe kërtene ishë një komari, për që e në turë, dhe që pa i shka i, pa i kemi një të oposit, vetëm ne dhe vetëm ne. E guptoj. Nuk ka fa e blakë, vetëm ne kemi fa e. Kem pide mi atirë, sa të tjekin të koma dhe e këte, a i shkëllirë më rëmë, a i dishtë do të thotë, a i talët, e talët, e talët, pensioni 50.000 letë në shatë. Unë shqime të kanë bajtë saranda... Jo, më përqevë kur gënjeu, kur gënjeu, se ne nuk themi që kryeministri gënjeu, po zbukuroj pa kur tha që ato pensionet që janë vogla, ja këto që kanë ndalë në pension para 2013, se masi bom në reformë... Masi bom në reformë, tha, pensionet që kanë ndalë tani, tha, pensionistët që janë bërë tani pensionistë, do më thënë, janë me super pensione, pas të e pyta dikjo që kështë e dalë par vjetë, edhe kështë e dalë me 80.000 lek pension, kështë që... Flavia kuptonë edhe këta, zotërin këta policat, apo këta i fermierët. I kemi miqë të betohen, po i vaj këta 16 orë në punë, dhe nuk përmanë asë gjerë. Po të shqipë. Vinë ata policat e patrusë që vinë për në një ujë, apo venë në falë të shkrenë tua letë këtë lokalim, dhe vinë njëra qenë nga tjesta që rinë të ditë, në të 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 Me ndyrë në jemi. Ja, kuptoj. Dhe kënjen legjeni që ato t'i kemi rritu rogat e të tëra. Klavio, digjo, usë dhe një lafajnë e kemi vetëm ne dhe atë njeri tjetër. E qartë. E që shprej anglezët, qdo popull meriton qeverin që ka. E thalim me ndërën... Sa shprej e kanë në anglezët? E thalim me ndërën ata me ne aty, Klavio. A të thashë, e, ti e për zotin kam ikur në mëse, mësosë budjeti i plashë. Pomi. Kora një fërges me veta, i ka në malë. Kurse këta talë me 500 euros, tregojnë... Fshim djerëse me 500, me Leila. Me Leila, ha të keqe. Ta pas ta Flavio. Gjozë e mërën të edhe kajnë, kemi vetëm ne dhe vetëm ne. E kuptoj. Përshëndezë dhe i, një jave mba. Edhe ne të përshëndesim, ndërko... Më gjithë Flavio, dje mungoj kënga e famshme, lartë më lartë o shok, flamujt e kongresit, të reja vjedhje për para në presin. Dakor, të mirë mëgjes, s'ponohim punë kongresi, për pash besën, kur vinë kontrol, këta të tatimeve të Tiranës, kush le emronë se ne që nuk nga bëjnë sikuracion, gjelëm duke ofshen tualet. Ky vënd nuk bëhet me banda. Dakor. Mirë mëgjes, Flavio, pëse nuk e përmëndën në kongresi arritje, atë, me Gonigalin. E përmëndën, më e përmëndën. Flavio për Ramon, dhe rilindësit vlenë shpreja, nuk e them do të gjenë të shprejen. Me gjitha të një mesaj të fundit, mjë gjithë kampion Kongresi PS-s në kujtesën time, vazhda e Kongreseve të kësajnë ndërësi partije, kanë të njëti në vazhdim, dikur anin koka njerëzit, nëse sot plane për vjedhje totale me dhuna shqiqare. Dhe mendoj se do kënë sukses 100%, se kanë mbështetje nga Departamenti i Shtetit, nga Ushtria e Begajt me Komandant Ramon dhe Policinë e Shtetit me Komandant Komisar Shef Krimesh, Policinë Komunitet, por Ramon edhe Komandant Drejtësie, nga Gjykata Kushtetuese e Lartë, SPAK e Ester SPAK. Mendoj se dje shprehu si gjithmonë që opozita mos e dilte të para se fatin do e kishte ndoshta 7-5-9. Mendoj se kërcënimeve të qelpsirave hajdut gjithçka i duhet dhënë mësim 100% me të plotë se sa në 91-in, ku nuk i hyri gjem në këmbë këtyre rofsh kampion. Dakor, vazhdojmë telefonat në fundit, alo më mëgjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Alo. Po. Jam një moshatar mbi 80 vjet. Oke. Do të them që ai i dajet Beqiri, qikoj një Google. Ha, që ti shof? Në biografia e i dajet Beqirit. E kësë e është... Ai është, si mas Google-it, është...
i dënuar nga Amerika. Po, edhe? Edhe në qonë se kjo është e vërtetë. Po është? A është e vërtetë? He. Po pëse e në joni ka të qenë të vlasë ka që kejsa më gjithmonë këj? Po pëse, që të bëjmë ti, mëllim gojnë? S'kemi, jo, jo, dakor, dakor, po, për, në më në, kujtoja një këtë gjatë, ja. E, kuptoj, dakor, zotëri, falem djerit. Ndërkohë, zotëri Flavio, djatha shqiptarë duhet të këthej timonin djathas edhe në 10 gradë, mjaftë në qëndër, pa shqiptarët lirë, s'ka votë lirë. Një lider i vërtetë është ai që kupton hallat e miletit dhe i zgjidh ato, prandaj opozita duhet të premtojë çfarë do bëjë 100 ditë e para. Ndërkohë, rritjen e detyrës së lisës dhe shkarkimin e ballës e prisja, por shkarkimin e peleshit nuk e prisja. U zbulove që je patronazhist i rilindjes se s'ma lexove shprehen. Ka shumë fekale shpreha jote, kështu që